Një foshnjë me moshë 0-2 vjeç është lënduar nga shëmbja Suvas, teksa ndodhej e shtruar në shërbimin e pneumologjisë pediatrike në katin e 3 të godinës ekzistuese në QSUT. Ngjarja është regjistruar në orët e mesditës, por u bë e njohur pas denoncimit të Partisë Demokratike, që publikoi foto nga vendi i ngjarjes brenda pediatrisë, si dhe kërkoi hetim të menjëhershëm të saj. Spitali Nën Tereza reagoi me disa orë vonesë përmes një deklarate të shkurtër të shpërndar për mediat, ku pranon se ka patur shëmbje të Suvas në një nga dhomat e pediatrisë së specialiteteve numër 1, por se mohon që të ketë patur të lënduar nga Suvaja, duke deklaruar se dy foshnjat e shtruara në të njëjtën dhomë janë në gjendje të mirë shëndetësore dhe pa dëmtime. Sipas të njëjtit burim zyrtar, ka nisur vlerësimi teknik nga një grup ekspertësh për të mësuar shkaqet që çuan në shëmbjen e Suvas. Por jashtë kamerës burime nga drejtoria spitalore pohojnë se njëri prej dy fëmijëve të vegjël është lënduar lehtë në pjesë të fytyrës ku ka marrë plak sipërfaqësore. Mësohet se foshnja me moshë pediatrike 0-2 vjeç i është nënshtruar disa ekzaminimeve të thelluara nga mjekët neurolog, neurokirurg dhe mjek të traumës, që kanë vlerësuar se plagët e lehta janë pa rrezik për jetën dhe shëndetin e voglushit. Mësohet se ngjarja është e përsëritur dhe se fenomeni i shëmbjes së Suvas në godinën ekzistuese të pediatrisë është regjistruar edhe më herët në një tjetër episod të ngjashëm.